Përshëndetje, përshëndetje, paqa e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq anembanë botës. Jemi në StarTech, po bëjmë test, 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 test. S'jemi për live, veç kush mundet me na ndihmu dikush prej juve. Përshëndetje Erdi. E kemi qëtu një mikrofon, po dojna me bli. Mos me lodh zonin, se burri jam një grue e ka për asret. E kështu ta provojmë, ta provojmë qëto StarTech, shumë interesant, koka 30 euro. 29 dhe 99. Veç ju keni me intrigu dikush, qysh po nihet zoni. Pa mikrofon edhe me mikrofon. Hajde inshallah. Për ndryshe kjo gjindet StarTechu në Fushë Kosovë. Prej Fushë Kosovës në drejtim të Prishtinës. Keni çka s'keni. Qa, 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 qa. Super, super, super sende. Unë qëtu i blej gjithmonë teknologjinë teme dhe jam shumë e kënaqur. Sidomos ta zotnit janë këtu shumë mikpritës. Edhe ta japin mallin me garancion. Hajde inshallah mos me bëj qëtë mikrofon. Test, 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 test. Rehan mos u keq, Rehan. Për ndryshe, StarTechu gjindet nga Fushë Kosova në drejtim të Prishtinës. Keni çka s'keni, nuk ja vlen me shëtit kërkund, hiq, shikoni. Sa veta jemi këtu? Me, 53 veta, kush jeni ju në Prishtinë? Çka t'ju do zemra këtu? Keni, që, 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 që. Që sa bukur? Ani bre Gold King, dy lidhje si ki me teknologji. Po mos ja u tesh as aty në aty. Ani bre, që ta shpiton StarTechut, zotni. Që ta shpiton Gold King, që ta shpiton kësaj zojës, që qa po më thot? Po thot ky ndjekësi jem dy lidhje si ki me teknologji. Po mos ja tesh aty ve njerëz. Tregoj e thuj që ja 5.000 euro unë e kum ble qëtu ma. A peshe? Move vllavi jem, mos me mos paragjyko se mytet me paragjykime. Që kjo tjetra, Rejhanja, shumë e mirë jetë ta Iqbal, o ta has zemrën, që po mendon pozitivisht. Hë. Faleminderit Rehan. Ej Vlora. Bravo Kerim. Shiko, apo dëgjohet zani tash, jam me mikrofon. Përshëndetje, përshëndetje, të nderuar miq anembanë botës, kudo që jeni. Kjo ishte me mikrofon. E dyta. Përshëndetje, përshëndetje, të nderuar miq anembanë botës. Kerim, cila u ndi ma e mirë? E dyta apo e para? E para, bravo, I love you, o sa të mirë jeni. E dyta, a tash ma keni tollovit krejt, edhe një herë. Tash jam me mikrofon, moment. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Errahmanirrahim. Me mikrofon. Tash pak mikrofon. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. E bleva, e bleva. Faleminderit shumë, ju dua shumë. Dytë e para po nihet ma mirë me mikrofon. A po më falni tash se jam tu gut e inshallah sonte, oh, 119 veta jeni. 122 veta, okej. Hajde që tu pe bëj një reklame, ndoshta ma japin pa pare këta. A pe shihni? Kjo është StarTechu. Nga Fushë Kosova për në Prishtinë. Keni, çka s'keni, veç me hy këtu edhe s'keni nevoj kërkund me shku me lyp diçka. Plus e keni servisimin ekstra, ekstra të mirë. Shiko, që ku gjindemi pra, në Fushë Kosovë. Në Fushë Kosovë, StarTech, që e keni këtu Euro One. Italian Style Star Tik. Pra, prej Fushë Kosovës në drejtim të Prishtinës. Star Tik. Servisimin e keni me çmime shumë reale, sidomos kur bleni diçka këtu, keni edhe garancion, por nuk keni çka me shku tjetër kund, se i keni të gjitha llojet e mundshme, prej materiave deri te ato me çmime solide. Sa jemi, 127 veta. Ajde, ju dua shumë vëllezër edhe motra të mia, mirupafshim. Bravo be, bravo be je i mirë, bravo be Armando be që Zvica, Badiava. Këta s'janë dorë, dorë shtrëngum, që gjithmonë çojnë dhurata. Veç naj luan bre s'po ma çojnë, s'di, zare s'kanë të mirët. Ose pi dukëm unë e kështu, a di, ma demode, a di me shami. Mirupafshim, Alea, faleminderit shumë, o Armand, faleminderit, mos u harxho vllau im. Shaka, shaka. Luanin e ki bo, bravo be psikolog, bravo, luanin e kom te shpia, që po më duhen luan. Mirupafshim, Alea, Zoti ju rujt, kalofshin një masdite shumë të mirë, Zeynep, Faleminderit Zeynep. Me ty s'kom me fol, a që, që s'ki kom me fol me mu. A e ke ndru numrin e telefonit. Të dua shumë. Notis, me qëto fjalë, shko thuja nënës tonde. Edhe bëni selam, thuj ka thonë një farë hoxhanesha Ikballe, një zoja Ikballe, që pse moj nanë s'më ke eduku. E njerëzit po i shaj, po i fyj. Po mos e mos i thuj nënës se s'ka faj e ngrata. Ty të ka eduku djallëzia. E heki unë e shamin për burrin tem. Mos ta nin ty. Ku jam? Jam këtu, në Startik. Nga Fushë Kosova kur vini në drejtim Prishtinës. Pra, ju tregova reklamën Startik. Keni prej A-s deri në Zh. Me pas 36, 7 shkronja edhe ato keni me gjetë. Çmimet super, kur ki 3, 4, 5, 6, 7, 8 çmime, din çka me marr, edhe ma e mira o që servisimin e ki, garancionin e tjera tjera. Ju dua shumë mirupafshim. 103 veta, po më vjen keq me ju mshel, po po e mbyllim. Faleminderit, Allah ju rujt.